Mirëdita të dashur miq. Sot do kisha qejf t'ju tregoja se si I bëjun petullat me gjizë. Për të na duhet 250 gram gjizë pa krip, 2 vezë, 220 gram miell, gjysmë gote sheqer, 1 lugë çaji pluhur fryrës, edhe sheqer vanilje. Për të marrim vezët, gjizën, kripën dhe sheqerin e vaniljes I përzihem bashk dhe më pas shtojmë edhe miellin. Pra tani hedhim miellin dhe këtu pluhurin fryrës unë e kam situr në një sitë sepse nganjëherë formon kokra. Tani hedhim miellin te masa që kemi përgatitur, pra gjizën, vezët, sheqerin e vaniljes dhe kripën, edhe përgatisim një brumë. Mbasi ta kemi punuar brumin me një lugë ose me mikser, si ta keni për më kollaj. Pastaj për të formuar petullat, unë përdor një qese pasticcerie, por fare mirë mund t'i bëjmë edhe me 2 lugë, I formojmë edhe I skuqim në një tenxhere që I kemi mbushur me vaj shumë, pra këto petulla kërkojnë shumë vaj në një tenxhere. Pra ja këtu e kam futur qesin në një enë të lartë edhe e mbush me brumin që kam bërë, dhe më pas I prej majën. Dhe në tenxheren që e kemi mbushur me vaj në një nxehtësi mesatare, marrim me qesen që kemi përgatitur, e shtypim dhe me ndihmën të një thike I presim petullat në matësinë që dëshirojmë. Edhe e fusim bashkë me thikën brenda në vaj që të shkëputet petulla nga thika. Edhe kështu I skuqim derisa të skuqen nga të dy anët, nuk është se zjat shumë, diku te 2 minuta, dhe mbasi skuqen I vendosim në një pjatë me sheqer. Pra si që janë të nxehta, I fusim në një pjatë me sheqer, I rrotullojmë dhe I vendosim në pjatën e servirjes. Bëhen shumë të mira, provojeni, sidomos fundjavave kur jeni gjithë në shtëpi, dhe bashkë të shikojmë në videon tjetër. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer video, nëse po, bëjeni një like. Mirupafshim.